Qenia duket se nuk është gatuar vetëm nga balta, por dhe nga zjarri. Ajo nuk i përket tokës, por edhe qiellit. Tenton të fitojë gravitetet të ngjitet, por rrëzohet. Qielli nuk e mban. Qenia është e mësuar me rënjen. Bile dhe thyen hundët në baltë. Thërmohet në heshtje. Kutia e zezë e qenies titullohet Ekspozita e radhës që piktori i njohur Gazmend Leka inauguron për publikun në Galerinë Zeta në Tiranë. E quhet Black Box sepse më kujtuan ato kutit që përdorin njerëzit për të kuptuar të vërtetën se çka ka ndodhur mbas një aksidenti që ka ndodhur në avion. Domethënë, nëse ka qenë një aksident apo ka qenë një krim. Unë shpeshherë e kam konsideruar krimin si një krim, si një rënje, si një pamundësi për të kapur atë që është absolute. Dhe ekspozitën e kam konsideruar një black box sepse vjen çasti ose momenti kur publiku hap black boxin e shpirtit të artistit për të kuptuar se çka ka ndodhur në këtë segment kohe me të. Edhe të gjitha krimet nuk janë gjë tjetër vetë se janë ngjarjet të cilat janë memorizuar në atë kohë. Personazhet që inspirojnë artistin nisin që nga Ali Pashte Pelena dhe fundi i tij tragjik, për të kaluar tek tema biblike me figurën e Krishtit e pas kësaj, duke u ndalur më së shumti te mitologjia greke, qeni me trikok i Zotit të Ferrit Hadit, shpirti njerëzor, lakmit, tundimet apo fuqia dhe rebelimi i tij. Heronjtë civilizues janë arketipe, janë figura simbol, të cilat vërtet kanë lindur në memorien e njerëzimit vite ku nuk mbahet mend, në errësirën e thellë njerëzimit. Por mendoj që ato janë akoma prezente edhe sot. Dhe unë pikërisht këtë gjë kam bërë, i kam sill prezent, i kam veshur një kostum të ri për të kuptuar të vërtetën tonë. Sepse ato janë figura të cilat rezatojnë, ato nuk janë figura konceptuale, ato janë figura simbolike dhe gjithmonë rezatojnë sepse janë polivalente dhe valencat e tyre në çdo kohë kanë kuptim. Ekspozita Kutia e zezë e qenies pas Tiranës pritet të udhëtojë dhe drejt Kosovës dhe Zvicrës. Siç tregon piktori Gazmend Leka, interesimi as kësaj here nuk ka munguar. Sa u takon shitjeve, me përjashtim të dy punëve, veprat e tjera do të jenë në dispozicion të koleksionistëve dhe gjithë të interesuarve.